Si vjet nuk janë më pak, e as më shumë. Numri I nxënësve që fillojnë klasën e parë në shkollën Ismail Qemali në Prishtinë do të jetë fiksi ai I vjetmi. Njëjtë kemi regjistrimit. 315 vjet janë kanë edhe 315 si vjet. Planifikimet I kemi 9 klasa, do të thonë 9 mësuese në secilin klasë janë mbi 35 nxënës. Nuk kjo është numri I nxënësve në klasat e para. Gjithsej në shkollën janë 2840 nxënës. Pavarësisht mos ndryshimet, ky numër është I madh për këtë shkollë dhe paraqet problem për këtë institucion ku merret dije. Që sa vite shkolla jo nuk I përmbush kushtet për një numër kaq të madh nxënësve. Numri total I atyre që vjojnë mësimin në këtë shkollë të kryeqytetit në gjysmën e dekadën e fundit cilët nga 2840 deri në 2940 në vit. Kjo shifër pritet të zvogëlohet kur komuna të bëjë objektet e reja. Ne kemi filluar ndërtimin e shkollës së re në lagjën Qendresa në Veternik, një shkollë të re në lagjën Mati 1 dhe 1 në Sofali dhe 1 në Kalabri. Të gjitha këto shkolla pritet të zvogëlojnë numrin e nxënësve në shkollën Ismail Qemali dhe në shkollën Pavarësia. Kjo e fundit, sipas drejtoreshës për arsim në Prishtinë, është shkolla më e ngarkuar, pasi ka pak salla mësimi për numrin e nxënësve që ndjekin mësimet këtu.